هي جنة طاب وطاب نعيمها. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. فلندريمت يتاكوين وتم الله عز وجل وتم الله نفلندرويم ذا وتم بريتينا ندهم ذا فاليا كركويم. صلاة ذا سلامة përshëndetje të përzemërta mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dërgojmë. Përshëndesim familjen e tij të ndershme, shokët e tij të pastër, dhe në gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. I nderuar i xhamat, kam nderin që edhe sot të qëndroj këtu pranë jush, duke e lutën Allahun Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall, ne çka po flasëm dhe ju çka do të ndëgjoni, Allahu Azza wa Jall të na jap sinqeritet në atë çka po e thojmë, e juve bereqet në atë çka ndëgjoni. Bashkarisht do të rikujtohemi me një çështje e cila kohë pas kohë po e merr atë kohën e madhe, kohë pas kohë po i largon zemrat e besimtarve, ko pas kohë edhe ndoshta po shkakton edhe huti tek muslimanët, duke mos ju përfillën ajetit kuranor, duke mos ju përfillën edhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Neve na duket shumë e thjesht, por duke e injoruar vjen teri tek më e madhja. A keni vërit? Zjarmi kur niset, kur nuk niset me shumë, niset për një kokës që britit, mirë po nëse nuk i kushtohet rëndësia, dhe nëse nuk menaxhohet mirë, vjen tani te katastrofa më e madhe. Ne kemi lënë disa gjëra pas dorës, po ti shkon shumë e thjesht, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk do t'ja kishte kushtuar ajetin më të gjatë në Kur'an. Nëse i referohemi ajeteve të Kur'anit, apo sureve të Kur'anit, shofim se ky ajet është më i gjati në Kur'an. A na më shumë ti e neglizhojmë, e ignorojmë, nuk i kushtojmë rëndësi, e kur ndodh më e keqja, tani masojmë çka u bë, pse u bë, pse ndodhi. Po, ti shkon punë e thjesht, Allahu nuk ja kishte kushtuar kaq rëndësinë e madhe. Bën fjalë për ajetin më të gjatë në Kur'an, pra ajetin e borxhit. Do më thonë, nëse dikushi na pyet neve, cili është ajeti më i gjatë në Kur'an, pra ajeti më i gjatë në Kur'an është në suratul Bakara, ajeti 182 e ka emnin ajetu Dejn, ose ajeti i borxhit. Pse e zgjodhëm këtë temë? Sepse shpesh po hasum tek muslimanët një grindje, një mosmarrveshje, një përçarje,
një ndarje, një ftohje, thuj çka dush, edhe nëse marim edhe këshirim zanafilën e saj, me siguri një përqindje bukur e madhe, s'po them krejt, një përqindje shumë e madhe zanafilën e ka tek çështja materiale e kësaj dunjaje. Po, t'ju kishim përmbajt këti ajeti Kur'anit, apo këti në hadithet të cilët do t'i cekum, me siguri nuk do të kishmi artë teri të kjo. Pra ta më vlezër, nga kjo nën kuptojmë se Allahu Azza wa Jall nuk kalon gjë në jetën tonë të përditshme pa e cekën. Se vetë Allahu në Kur'an thotë, ma farratna fil kitabi min shej, pra nuk na ka pështu në libër pa e cekë. Gjdo sen në jetën tonë të përditshme që ka në nëvejitet, qoftë edhe ma e ima, pra ki din e ka cekën ose nuk e kalonën, nuk e ka neglizhuar. Pra, është e thjeshtë shumë, ama te Allahu është e madhe, e pasi Allahu e ka cekën, Allahu me siguri atë e ka cekë për neve. Pa më pasysh ai borxhi apo diçka tjetër, apo diçka tjetër. Me një fjalë, Kurani dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë ardhën direktiva për neve se si ne me e bën një jetë më komode. Një jetë më të mirë, një jetë më të qetë, një jetë më afër Allahut Azza wa Jall edhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ata, çështja e borxhit është një çështje shumë e madhe. A ju kujtohet juve hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku Resulullah sallallahu alaihi wasallam thotë se shahidit Allahu na bën prej tyre i falet çdo send, përveç se një gjë nuk i falet shahidit. Cila është ajo? Borxhi. Pra me u konë që janë qështje e thjesht, do t'ju kishtë e falë, së kushtë që i falë në qera gjunohet. Ama borxhi s'po u falë ka. A ne, nëse marim i dhe këshirim me zvete, jam i bindur, s'po thomë krejt, po një përqindje shumë, shumë e madhe e muslimanve, jemi të stërpikur me borxhin edhe besa e ignorojmë, besa nuk e kem dërt, besa edhe ndoshta nuk i tut mi vdekjes, çka çdo herë po ndëgjojmë raste, kjo janë prejshejve të kiametit. Inshallah vjen koha dhe njerë, do të spjegohet edhe çështjet e kiametit, do të shenjat e kiametit, një prejshejve të vogla të kiametit është vdekja e papritur. Vdekja e papritur, apo e vrini, por çdo ditë, po ndëgjojmë, filoni të pi kafe, filoni të shku në punë, filoni të nejtë garrik, filoni të nejtë adje, filoni të nejtë to, për një herë elshoj shpirti, i herë dekja. Po mirë, kush po të garanton ti dhe mu që një gjën e tillë nuk na godet neve, qysh i dalim ne Allahut me borxh? Sa mirë më kujtohet një rast, kur na ndodhi një vdekje me një vend, edhe djali i babës, para se të i falet gjenozja, tha gjemotit, o vlezër, nëse rastësisht dikushi ka të një borxh me babën tem pa e la, tha unë prej këti momentit shpalosi dhe marë përgjësin e borxhit babës tem, para se të i falet gjenozja, kush ka ka tha të unë në dvjenet në imrohet. Pse? Nuk dashti babën e vetë me embullu me dhe me borxh. Pse? Sepse me siguri ai e ka lexu dhe e din dhe e kupton rëndësin e borxhit, edhe nuk dashti që babën e vet ta vorros, edhe ai duke qenë në borxh. Pra ta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha se shahidit i falet çdo send përveç se borxhit. Shahidit i falet çdo send përveç se borxhit. Pse? Sepse borxhi ka të bën shtopitja. Pse si falet? Pra borxhi ka të bën me hakët njerëzve mes vete. Kjo çështje mes krijesave. Allahu Azza wa Jall mundet çdo sen me bon vetëm tash him pak në kondën e akides të ehlus sunetit, se disa ka herë po na akuzojnë se na ndoshta s'pe thujmë hakun, s'pe dim në akiden mirë. E na pyë thujmë atinve, nëse vjen puna për të akidja, për të ne e kini mësu akiden,
e ne kena mësu prej ulemave të akidës. Pra him në kondin e akidës, Allahu Azza wa Jall fal gjunohet të cilët kanë të bojnë mes teje dhe Zotit. Vetëm një çështje se në fal Allahu. Cila është ajo? Borxhin e huaj Allahu e ka bën të pamundur vetës me e fal hakun e huaj. Domethënë nëse shtrohet pyetja, a ka diçka për Allahun që s'mundet me e bën? Allahu vetës e ka bën të pamundur, thotë, unë nuk muj me e bën çata. Kjo është prej drejtësisë dhe masnjës Allahut Azza wa Jall, drejtësia sepse Allahu nuk don me i hin hak kurkujt. Pra kjo është akidja e Ehlus Sunnetit. Jo akidja e fyrës dhe sharjes dhe nënçmimit e të tjerë. Neve akidja na ka edukuar Kur'ani dhe Sunneti me qenë të edukushëm, me qenë të marrushëm, me qenë të respektushëm, me respektu njëri tjetrin e jo ne akide, sharje, fyrje, nënçmim, më thatash. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka bon dy lloj të lutjeve. Njërën lutje të tu dit i ka ndojt nga 5 çështje. Shumë interesant, subhanallah. Të njërën e ka thonë, o Zot, rrum prej kësaj, rrum prej asaj, rrum prej kësaj, a të tjetra, o Zot, ban ma këtë, ban ma atë, ban ma këtë. Tu dit janë ka 5. Cilët janë ato? Të e para, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka lut prej Allahut që Allahu mos ta bën prej atij në thot: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr. O Allah, ruhem me ty, mbrom o Zot nga dënimi i varrit. Me fol për këtë temë nuk kemi kohë se kemi temën ta. Dihet trishtimet e varrit. Allahu na lehtësoj ya rabbal alamin. E dyta thotë është: O Zot, Allahumme, a'udhu bika min fitnati al-Masih ad-Dajjal. O Allah, mbrohem me ty, më mbron o Zot nga sprovat e të zgjedhurit Dajjal. Të zgjedhurit Dajjal, al-Masih ad-Dajjal. Pse? Është sprovë shumë e madhe. Allahu mos ta sprovoj me ta. Amin. Sahabët kur kanë pyet për Dajjalin, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi ka thonë: "Lutni ar Allahun që Allahu mos të sprovon, tani po tregoj për Dajjalin." La ilaha illallah. O Allah i madh, mos tas provo me dëgjallin ya rabbal alamin. Kjo ishte e dyta. E treta thot ishte: "Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat." O Allah, mbrohem me ty nga sprovat e jetës dhe vdekjes. La ilaha illallah. Sprovat e jetës dhe vdekjes. Pra njeriu ka sprova të mëdha. O Zot, mbrohem nga ato sprova. Se shumë njeriu i gjallë gjatë jetës vet është sprovuar dhe është sprovuar dhe është sprovuar derisa ka devju. Wallahi, para pak ditëve po i tregoj njërit. I thash për një person, Allah i auzon në Islam ya rabbal alamin. Por derisa ishte i varfër, u falte me sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë këtë dëshmoj para Allahut Azza wa Jall. Bile ka sakrifiku për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu Azza wa Jall në jetën e vet e sprovoi, sot as namazin nuk e fal. Nuk e kam pa me sytë e mi, kam informata që edhe rakijën e pin Allahu në rrypë e alkoholit. Pra, sprov, që në qëfar sprove? Kër ishte i varfur, me sunat u faltje. Pra, ata penga me i salat dhe zënë ka thonë se, nuk u a kam unë ju frigën varfëris, por u a kam frigën pasuris, do të pasuroni, Allahun do të haroni. La, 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 la. Qetra, thët edhe sprovat e vdekjes. Sprovat e vdekjes, për vdekjen me full shumë, e shumë, e shumë, prap është pak. Pse? Se sprovat mëlloja. O Allah, na forcon momentet kur ta japë një shpirtin, një rabë balarimin. Shpirtin nuk jipët, se në kanë e thënë e dha shpirtin. Jo, valla, shpirtin nuk jipët, shpirtin nxirët, mirët. Se kur kur se japë shpirtin? Kur kur shpirtin se japë? Shpirtin në i morin. O Allah, në momenti kur të mbirët shpirti, ja rabë balarimin, në i mundësor që vedia juen me qenë prezente, edhe në i mundësor me thonë fjarën, ashhedu an la ilaha illallah, wa ashhedu anna Muhammad Rasulullah, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, kush e thot fjarën e fundit, pra duke e dhonë shpirtin, ose kush del prej kësaj dunjoj me këtë fjarën, a njëri do të jetë banor i gjennetit, Allah në po prej ty në. Edhe qëtëra thotë është o Zotë, pra e katërta, Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami
O Zot, mbroh me tije, mbroh mu Allah, nga gjunahat e kësaj bote. Nga gjunahat e kësaj bote. Më kujtohet një rast më vlezër, me një person, pa të cilin Allahu Azza wa Jall, e sprovoj me këtë dynjo shumë. Me gjunoha e sprovoj shumë. Ka qenë një djalosh, për cilin dëshmoj para Allahut se ishte shumë i mirë. Falë të pesko namazin, po që ka kon karakteristike të aj, se dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka pas terin gjyks. Teri këtu e ka pas mjekrën. Këtë dëshmoj para Allahut. Mjekra ime cilën po e shifni, edhe një dy herë është më e vogël se mjekra tina. Sot, Allahu e ka sprovu atë njëri, Allahu e ka sprovu me gjunahe, qka është përfaqësues i një firme të madhe të alkoholit për në Maqedoni. Para mendoni, nuk diskutohet më mjekra tina, kërë e kam pa ftyrën e lakuricuar, më ka kajt, thash, subhanallah, kjo ftyr u lakuricu, kjo ftyr u rru, kjo mekër u gju, hasbun Allahu wa ni'mal wakil. Nuk më metë gjomë, pa thonë vetëm se, hasbun Allahu wa ni'mal wakil, neve na më jafton Allahu, mështetja ma e mirë është të ka Allahu, duke lutën Allahu, që shka lutë për nga mejë sallallahu alaihi wasallam, o Allah, ja muqallib el kulubi, thebbit kalbi ala dinik wa ala taatik, o përfëcuës i zemrave, na i përforco zemrat e tona në fenë tënde dhe në respektin tënde. Pse? Sprova është edhe kjo. Dhe lutja e fundit e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, pra prej pensë shka e bën kë vazhdimisht, dhe kjo, o Allah, kërkoj prej teje mbrojtje që të më mbrosh, o Zot, nga borxhi. Nga borxhi. Një i pranishëm i tha, ja Resulullah, po shumë bretha po bën dua, tha që këtë dua, pse kështu? Për borxhin tha shumë tha po bën dua ja Rasulullah. Shumë shpesh tha po lutesh. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Inna ar-rajula idha gharima haddatha fa kadhaba wa wa'ada fa akhlafa." Do të është e vërtet që njeriu shumë të në rasteve kur merr borxh detirohet ndoshta me fol shumë edhe me rrejt, me premtuan edhe me thy premtimin e vet. E, nëse i mërë që dhe dy cilësi, a ju kujtohet ju e cilësit e munafikut, ku pejgamberi sa në thotë munafiki ka disa cilësi, apo, premton, nuk realizon, flet, gënjen. Pra, për që ta, pejgamberi alayhi salatu wasalam, boni dua që Allahu ta mbron nga borxhi. Këtë hadith e transmeton imam el-Bukhari, rahimahullah. Këto ishin 5 lutjet e pejgamberi sallallahu alayhi wasalam, që Allahu Azza wa Jall na ruan nga to. Po mirë, cilat janë pesë që Allahu na bën prej tyre? Allahu na bën prej tyre, ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot: "Allahumma inni es'aluka al-huda wat-tuqa." O Allah, kërkoj prej teje që të më jepësh udhëzim dhe devotshmëri. Wal 'afafa wal ghina. Të më rrallshëm, të më jepësh moral të lartë dhe pasuri të madhe. Pasuri, ama jo me borxhe dhe me hajnia dhe me tradhia. Jo, jo. Pasuri të pastër. Warzuqni tawfika wal ikhlas. O Allah, më mundëson që të jem i qelluar në çështjet e fesë tonde. Më ndihmon fen tonde dhe më jep sinqeritet. Wa dawam ni'ma wa husnul khitam. Dhe më mundëso o Allah që të mirat e mia të jenë të vazhdueshme o Zot. Të mirat e tua ndaj meje, më fani. Të mirat e tua ndaj meje të jenë të vazhdueshme o Zot. Wa husnul khitam, dhe na në jep na dhuro përfundim të mirë. Përfundim të mirë. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ka bën 5 lutje që Allahu të na mbron prej tyre dhe 5 lutje të na ban prej tyre. Pra Allahu azza wa jall na i mundësoft ja rabbul alamin që më kon nga 5 lutje të cilat Allahu na i mundson me i bën dhe të na ruan nga 5 të cilat i lart përmendëm. Pra sa vëllezër të dashur, morja e borxhit në Islam, mësë mërë dikush frikë me thonë që o hoqë a nuk pumbajka. Jo,
Për kundrazi, merë borgj. Merë borgj. Lejohet një gjënë t'ilë. Resulullah sallallahu alaihi wasallam kur ka vdik, ju e dini krejt, ka vdik me borgj. Por, për mbaju dispozitave të repta të borgjit. Për mbaju ligjeve të Allahut me borgjin. Mos e merë borgjin për mos me e këthy. Por, merë borgjin për me e këthy. Edhe dije se nëse me qëfar një jeti e merë Allahu që shto ta sjellë. Pra ta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith të transmetuar nga Ebu Hurejra të radhiyallahu anhu, ku thot, men e khadhe emuale në nasi, juridu edauha, eddallahu anhu, o men e khadhe juridi itlafuha, et lefahu Allah. Po gjitin hadith e transmeton imam El Bukhari. Ku thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e merë dhe një pasuri nga njerëzit, pra borgj, merë nga njerëzit, Allah thot ka më ja mundësu atina, më ja lehtësu atina me e la këtë borgj. Po kush e merë këtë pasuri nga njerëzit që më ja u hongër hakur atina, më ja u prish pasuri njerëzve, leta dinë se Allahu ka me e prish atë person. Hadithi është Sahih el-Bukhari. Pra mendo, nëse e merë ty, me atë qëllim që mja prish vau tanë pasurin, ose me ullë, ose mësë mi kushtur anësi, ta dishtë se Allahu ka me të prish ti me atë pasurin. Sa njerëzit janë prish dhe janë zhduken, vëllahi di persona që të kanë 100 milionera e ma shumë, sot ato nuk mund të asigurojnë edhe kafshatën e gojës. Para pak, ditëve, ndështë e ka 2 mujë, më falni, edhe ma shumë e ma pak, me një fjalë, më në kohës, më erdhi një person. Wallahi me e cek emnin e ti krejt e njëfni. Wallahi jam i bindur 100% jush ka i një më të mëdhejnë pak për e se fmive, krejt e njëfni. Mos e njofshit personin, firmën e personit e njëfni. Pasha Allahun e qabës, erë të une, o mbush me kajtha, o hoqë tha, a zabre besan zotë tha se, ka fshatën e gojës tha së mbe siguraj. La, ilaha illallah, ti, meran, në qatë pozit, qatë nivel, po vëllah, Allahu në qatë pozit, qatë, gjellë gjelaluhu, Allahu ka urdu sultana, embretër, i kalan rrugve dhe i ka bor rrugaq, e s'po të lojka tje, gjellë gjelaluhu. Pse? Këthahu pak, wa ma esabe kum min musibetin, febi ma kesebet e i di, kum Allahu në Kur'an, qka ju godet në dë një e keqe, është ka e kini korë me duart e juaja. Që e kini bo? Me duart e juaja. Apo e shef, se nëse ti e merë me një qëllim të mirë, Allahu ta shtën bereqetin. Pse? Krejt, natyra e njëriut, njëri ka qef më koni pasur. Merë me një qëllim të mirë, dije se Allahu Azza wa Jall ka me dhënë bereqet dhe ka me ta lehtësu. Leje që jep bereqet dhe ta lehtësën. Ngole një hadith tjetër për nga mejit sallallahu aleyhi wasallam. Për nga mejit sallallahu aleyhi wasallam dhe se Allahu Azza wa Jall ka marë përsi për tre lojt njëzë me ju ndihmu. Ka marë përsi për tre lojt njëzë me ju ndihmu. I pari për ti në thot është a i djal i ri i cili dhe ndos të martohet për me ju largu zinaz dhe punve dhe amorale, Allahu merë përsi për me ndihmu për më martuon. Allahu merë përsi për me ndihmu dhe më martuon. E dyta dhët, a njëri i cili shkon rrugt Allahut, është fjala për luft, për fise birila, në gjihad, thot nëse a njëri shkon, Allahut thot e ka për hirtë Allahut, Allahu merë përsi për që familjen e tira me mbikëshyr, me fyrrizu pika se kujton. Edhe e treta dhët, është a i bërgjliu, i cili ka marë bërgj, edhe e ka atë bërgj në qatë vetë dhe e banë dertin, edhe e kanë këtë dert për Allah, edhe e kanë këtë dert vetëm me Allahun, Allahu ka marë për sipër që ati personi me alehcuën dhe me fundizu rëskën që a i talon ma letë bërgjën. Para mendoj në ndërruar. Pse? Është qështje shumë me rëndësi. Këve neve në kujtojtë hadithin kone për nga mejë sallallahu alaihi wasallam, një sahabe i cili
ishte në ndikim të borgjit dhe ninte mbi supat e veta një rëndësi shumë të madhe, i mërzitur dhe i rëskapitur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mësuesi dhe shëruesi i zemrave dhe i shpirtrave, e ndali dhe i pyeti, tha, çka ke po të shofta të dëshpërum e të mërzitur, çka ke ta kështu? O, i dërgumi i Zotit, tha, do problemet e jetës dhe borgjet të mlodhen, ja Rasulullah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, apo don ta ta mësoj tha një lutje, tha nëse tha ti tha e thuaj tha këtë lutje, Allahu tha ka me let, Allahu ka me të lehtësu tha me lata borxhin tan. Pra merr borxhin me çet njët o musliman. Mos merr këtë borxh një borxh për me shkel vllahun tan, sepse nuk ban gjatë çetër vetëm se vet vetësh ka shkel. Allahu azza wa jall pra nëse ti për hir të Allahut e merr Allahut ale, thon Allah më është me ty. Nëse e bën kundërtën Allahu kundra teje. E çka ishte ajo duaja? Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wal-'ajzi wal-kasal wal-jubni wal-bukhl wa dal'i dayni wa qahr ar-rijali. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan. O Zot, mbrohem teje nga brengët dhe nga shqetësimet e mia. O la alzi wal kesel, edhe nga paaftësia ime, edhe nga përtacia, o Zot. O Zot, kërkoj prej teje që mosh, të më ndihmosh, unë taloj borxhin dhe mos të më shqetësoj mua njerëzit. Allahume, kvini bi halalika an haramik, wa aghnini bi fadlika amman siwak. O Allah, më mjafton mua me halalin nga harami dhe më pasuro mua nga ajo çka Allah më kthini bi halal nga haram, wa aghnini bi fadlika amman siwak. Pra, më pasuro mua edhe pasuri tjetër nuk kërkoj vetëm se prej teje, o Zot. Ti ja i cili më pasuro mua. Pra, këto janë lutjet të cilët duhet të i banë borxhdiu që Allahu subhanahu wa ta'ala me ja mundësuen që a i talon borxhin e vetë. Pra ta vlezër, në dhe fillim e cekëm, ku Allahu subhanahu wa ta'ala dha urdhër të prerë, boni ajetin më të gatë në Kur'an, edhe na tregoj mirë detalisht, la ilaha illallah çfarë libri kime ne. La ilaha illallah, po pak punojmë me këtë libër. E kam fjalën për të Kurani Kerimi. Këshirë sa precis Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbritën këtë ajet. Thot, ajetin 182 surtë al-Bakara. Do të lexojmë gradualisht dhe me përkëthim. Dikush do të po hoqë e kina lexuën. E kemi lexuën, po kemi nevoj me lexuën dhe njëherë se krejt dhe të rriqen për fjalës krejt. Shumica dhe një numër i madh kemi ranë këtë ajet. A do të shofmi në pjesën e ditë hutbës që shka thëtë Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam pra të të zërët nuk punojnë me këtë ajet të Koranit. Allahu azza wa jalla thëtë në Koran, ja jo ledhin e amenu, idha të dajentum bidejnin fektubuhu, o ju cilët besoni, o ju muslimant, nëse mërni u huazoni njëri me tjetrin, që bani? Fektubuhu, shkrune, shkruane borxhin. Wallahi, një afër mi jam. Shumë të afër e kam. Pa të ndodhë një herë, pa të blejt një qështje për një jo muslimanit, për Macedonit. Edhe i pa të thonën, e të shkrujmë beti shka, tha se shpirta mojmë. Shpirta bojmë. Hajt bre haqji, ka thonë se ti kam njerëzit së kur ti, thot gajle se kam kur. Macedoni ka thonën. Shkrujmë, thot. Caktimi Allah dhe vdes Macedoni. Ka vdek Macedoni. Edhe tani mas, djemt e Macedoni ka nartë të kja afrë mi jam. Ka thonë, nuk dëshojmë të ti. Thot, pa e dim që baba jo një pasralëk e ka po me ti. Thot, po, thot, që ka që janë konën. Ama mu pas konë e shkryt me, ma leht ishtë konë për të di partë. Allah e ka ditë më mirë. Thot, ja jo ledhin e amenu. I dha të da jenë të bidejni, fe këtu buhu ila e gjeli musemma. Pra ju shkrujnë atë me një afat të caktuar. Unë filoni biri filonit, dëshmoj që pranoj këtë borsh për filon biri filonit me këtë afat. Tani që me bon, u alje këtu bejnë këmë këtë punë bil adël, dhe nga ju, le të shkruaj një shkruasi drejt, a i që a shkruun, maharet njerëzit krejt nuk kanë ditë në shkrim lezim. Po, a i që ka shkruun, në tjeti drejt,
Pra dhe t'i shkruan fjalët mirë me kuptim të mirë, qartë, që mos më pas dyshim e thonë, a kështu apo këtë, atë apo këtë, kuptim. Ja, ja, me precizuan, me detalizuan çështjen. Waliktu bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktub kama 'allamahu Allah. Dhe mos të ngurrej nga të shkruarit ashtu siç e ka mësuar Allahu. Mos prito pra me shkruajtën. Merr dhe shkruaj, mirë shkruaj. Vazhdon. Vazhdon ajeti kuranor sa preciz. Falyaktub walyumlil alladhi 'alayhi al-haq walyattaqi la rabba wala yabkhas minhu shay'an. Le të shkruaj ndërsa ati le të i diktoj ajtë që pranën borgjin. Pasha Allahun e qabës. Të që këtë fjallë, urna e la thash, la ilaha illallah. Pse këtu Allahu e ka thonë që këtë fjallë? Le të shkruaj. Kush? Aj i cili? I jep. Ndërsa ati le të i dikton ajtë që pranën. Aj shka e pranën? Pra aj, le të i frikësot Allahut. Pra mës tentot t'i shkanë shkrim me bodri falloj dredhije. Shkrujë mirë, kjartë. Se nesër mund të të mëndohë ma e keqë, jo kja kështu, po jo kja ashtu. Le t'i friksohet Allahut, Zotit ti, dhe le mës të lërë mëngët asë një sen nga aj. Mës të lërë mëngët asë një sen nga shkrimi. Fe in kene ledhi alejrë haq se fihan au daifan, au, la jistati e jumin lehu e veljumlin velihu bil adil. Në qovët se, aj që ngarkohet me borgj, është i pa aft. Që, ka shku dhe të cesh lartë, është i pa aft, mentalisht, pa i dopt. është i mitur, ose nuk është në gjengje të diktoj, atëherë le të diktoj drejt kujdestari i ti. Aj që ka përgjes për tanë, nëse njëri është plak, se rokë mund që shtot poblin një fjallë të urtë, ose është fminë, së mund dhe mi dalu gjënët, pra dikushi prej familë, prej afrë me tina, shka është i pjekun, a i le të shkruun mirë. Was të, a veç me kash, jo, alo s'kam baru qeshja, was të shhidu, shahidejni, min rijalikum, dhe kërkoni të dëshmojnë dy dëshmitar bura nga mesi juaj. Le të ketë dëshmitar atë, se ti mundesh me bo diçka, mirë po kur janë dëshmitart, se një hikë, a veç kash, jo. E në qoë se nuk janë dy bura, që ka me bo, atëherë dhët një bur e dy gra, nga dëshmitarët që i pëlqeni, jo ti kanë të dush, nga i pëlqeni të dy partë, a pranon, unë dhe ti me bo një hua dhëmëse, dhe një hoa marse, po, pranoj. Kanë e pranojnë dëshmitar, këtë dhe atës. A jemi dakord? Po, okej, okay, tu ditë jemi dakord. Kështu bëndë po. Mirë, po nëse prezenton një burë, së janë dy bura, pra një burë dhe dy gra. Për atë se njëra, nëse njëra prej tyre gabon, tja përkujton tjetra, sepse gratë këtë rast janë më të ndishme, mund dhe dështa me gabu diçka, njona ja kujton të tjetrës. A veç me ka që? Jo. Jo vëzbi kash, hala ka shku ma precis, Allahu Azza wa Jalla. Wala ya'ba shuhada idha ma du'u. Dëshmitarët të mos refuzojnë kur thirrën. Nëse thirr dikushi, eja dhe dëshmo, se bëhu dëshmitar për këtë çështje, shko dhe dëshmo. Dëshmo për një çështje se ka të bën me dinin e Allahut dhe me urdhën e Allahut. Pra nëse nuk shkon, nuk e pranon ti dëshmin, atëherë ti ke bën një gjuna, sepse e ke thyer një urdhë të Allahut Azza wa Jalla. A veç me kash, hala ma preciz, hasbun Allahu wa ni'mal wakil. Pa thashun se ajeti më i gjatë në Kur'an. Wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajlihi dhalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu. Dhe mos pritoni për ta shkruar atë në afatin e tij. Pa caktuar afatin, me shkruaj dhe me caktuar afatin e tij. I vogël qoftë ose i madh. Sa të që është afati, i shkurt apo i gjatë, shkruje, afatizoje. Sot është data i 29 prill, unë të aja borgjën ty i teni me 27 maj.
Pse jo edhe kohën namaz drekës ose namaz ikindis ose në akshamos e njaci. Ose 29 prill 2017, nuk është problem. Kresuarja me detalizuar marveshjen. Qoftë i madha po e vogël, sepse kjo është më drejt të Allah, dhe më e fort për dëshmi, dhe më e fort për dëshmi, dhe më afër mos dyshimit. Pra me këtë, fshin çdo dyshim, se s'ki ka jama sepse mahët kopja e huadhonjes dhe huamarjes. Illa në të kune t'i gjarë dhe hadrin t'u diluna a bejnëkum, e tash këtu Allah e ban ilshim. Për që kam banë? Banë lëshim për ato cilët bojnë biznise ditore. Japin marin, jap kaq, merë kaq, këto janë aty për aty. Mirë po këtë duhet bëhet në mes njerëzve të devoshëm edhe njerëzve të cilët kjetë qka besim në ato. Fela gjuna halatë këtu buha, në këtë rastët nuk e kini pa qëtë që ta shkruani. Ua shhidu i dha të bajetëm, por kur të bëni shirblere, dëshmojeni, wala ju darë rëketu bun, wala shahit, e aftë së pronori i pasurisë, nuk dëmton asë shkruesit e asë dëshmitarët. Fe in tef alu, fe in lem tef alu, fe in në ufusu kumbikum, dhe nëse këshirri për me bo dhe një dëmtim dhe njëri qëtërit, ta dini se ju kini bon më katë ndaj dispozitave të Allahu Azza wa Jall. Wa të kullahe, wa ju allimu kumullah, wallahu bi kulli shein alim, pra keni frik Allahun. E nëse ju keni frik Allahun, Allahu qa ka me bon, kam ju mësu juve, pra, një prej kushteve të mësimi që ka dashtë me të mësu Allahu, duesh me pas frik Allahun Azza wa Jall, sepse Allahu është gjithdijshëm për çdo sen. Pra, vëllezër të ndershëm. Kjo në pika të shkurtra u shpjegu. Këto, kër kemi marrën, gjatë kohës ka kemi pregatit ligjëratën, më të vërtet, dietarët kanë pregatit libra për çështjen e borxhit. Pra nuk mos mendoni se vetëm kaq, kjo hala ka shumë gjensi, por unë e kam cek si shembol edhe si urdhër dhe si regull dispozit e shëriatit që ne muslimanët ta zbatum një gjotë të tilë, se për ndryshe nesër para Allahut dhe të jopin logari, edhe e dyta shkaku i konflikteve, shumë të rasteve, po ndodhë te mos definimi i gjërave në dinin e Allahut Azza wa Jall, wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi رب العالمين الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده pra vëllezër, siç e kuptuam rëndësinë e një çështjeje, atëherë nuk duhet që ta vonojmë, duhet të tentojmë vazhdimisht që borxhi të kthehet në afatin e caktuar. Nëse ndodh gjatë periudhës diçka, atëherë duhet të ndihmohemi mes vete nëse vërejmë se aty ka arsye. Për shembull, i ndodh personit diçka, një dështim, një zotën e smundja apo kujt diçka, duhet të ndihmohemi dhe t'ia lehtojmë sa më shumë vllaut ton që ai talon borxhin, duke e shtia fatin, duke i falë dështa diçka, kujt diçka. Mirë po, nëse e vonojmë me pa arsye, duke mos e prish ti atë komoditetin tënd, atë rregullin tënd, ta dish se je bon zullumqar. Ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: Matalul ghaniye dhulmun, këtë hadith e transmeton bashkë Imam Buhari, ku thotë se zgjatja e borxhit, i cili ka mundësi me lajtën, i pasur pra është, dhe ka mundësi me lajtën, nuk e lanë, pra në këtë rast ti ju duke bon zullum ose padrejtësi apo je i padrejtë. E që me bon? Ma shpejt me la borxhin, sepse më kujtohet një fjalë e urt e cila thot: borxhi ditë mira nuk prit. Borxhi ditë mira nuk prit. Çka më bën? Heke ma shpejt çafës, sepse nëse e bën për hir të Allahut, Allahu të ndihmon. Për të kundërtën, nëse nuk ju ke përmbajtën ose nuk i përmbajmë këtë ajetet, Allahu Azza wa Jall, edhe ti si huadhënës, edhe ty si hua marës, le ta dim se Allahu Azza wa Jall në ndëshkon në këtë dynjo para ahiretit, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre njerëzve Allahu Azza wa Jall nuk u pranon lutjet. La ilaha illallah. Edhe mu që ki hadith ka qenë në shkaku se pse unë mora guximin të flasë sot
për këtë çështje. Tre njerëzve, Allahu nuk ua pranon lutjet. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga Ebi Musa al-Ash'ari mërfuan, ku thot se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, thalathatun yad'un Allaha fala yustajabu lahum. Tre njerëz janë të cilët e lusin Allahun dhe Allahu nuk u përgjigjet atyre. I pari thot është, rajulun kanat lahu imra'atun sayyi'atul khuluqi falam yutalliquha. Njëri, pra i parë, njëri i cili është provuar me një grua e cila nuk është e ndërgjegjshme edhe nuk e lëshon. Nuk e lëshon. Se Allahu Azza wa Jall në raste të tilla e ka bën që të lëshohet, të shkurorizohet. Ne ta vazhdon jetën e vet. Ki mundsi? Ki hapësir? Pse s'e shfryzon hapësirën? A e ka bën Allahu halal po? Ec, gjej më mirë. Allahu ta dhash harin. Pa i bën zullum. Pra nëse ajo është e pandërgjeshme dhe e mban, sa të dush lutë Allah, ndije që Allah nuk po të përgjigjet. E dyta në thotë është, o rëgjulun, kene lehu ala rëgjulin mal, felem jesh hidu alehi. Një njëri, i cili ka bosht të tjetri, dhe nuk e ka bo dëshmien, nuk e ka shkrujten, nuk e ka shkrujten, pra lutja e jote tek Allah nuk po pranohet, edhe lutja jeme. Djetarët këshin folë dhe se qështje shumë. Po në shkur për e ceki, kanë thonë se kë nuk e ka shfridzu një hapsir të Allahut. E mësi, i ka shpallë vetë vetës pavarësi për Allahun, Allahun nuk do me një për ta. Kja, a nuk e shkrujtë për Allah, e Allahut është nuk po do me një për të jetë. Lutës përgjigjet. E tretë dhe fundit të të është, u rëgjërën ata se fijën ma lehu, dhe një njëri i cili njerëzve të këshia ja pasurien. Njerëzve të këshia ja pasurien e vetë. Ku Allah e ka ndalu një që të tilë, thotë në Kur'an, wala tu sufaha e mua lekum, pra në asni mënirë, njerëzve të këshia mos u aip një pasurien e juaj. Pse? Sepse pasuria është një metë dhunti e Allahot, po qysh po ja jep të këshive pasurin ose nimetin e Allahut Azza wa Jall. E lusmi të madhin Allah me emrat e tij të bukura dhe cilësitë e tij të larta që Allahu subhanahu wa taala na ta bën neve prej atyre të cilët jetën tonë vazhdimisht e kemi me Kur'an dhe me Sunet. E një prej asaj edhe çështja e hua dhënës apo hua marrësës. Kështu që çdo herë që marrim dhe japim hua, pra le ta shkruajmë, le të bëjmë për atë që na përgjigjet Allahu në lutjet tona, se përndryshe ti do më bën më zemërgjon se Allahu. Allahu Azza wa Jall ka thënë shkruaj ti s'po shkruan. Allahu po thotë merr dëshmitar ti s'po merr. E masi ti po krijon pavarësi për Allahun, Allahu është kurse si s'ka varësi te ti, ku vet Allahu thotë Kur'an, ja ayuha an-nasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu wal ghaniyyul hamid. O ju njerëz, ju jeni të varfër tek Allahu, Allahu është i pasur. Pra ne kemi nevojë për Allahun, Allahu s'ka kurse si nevojë për neve. Ne kemi nevojë për atë, e lusmi Allahun Azza wa Jall që neve të na bën vazhdimisht të në varu për Allahun Azza wa Jall, edhe Allahu Azza wa Jall të në mundëson që lutjet e tona shka i bojmë të në përgjigjet, wa kulu kauli hadha, wa astaghfirullahi wa lakum, wa alhamdulillahi, rabbil alamin.